Nëse opozita nuk do të propozoj kandidaturat për presidentin e ri të vendit deri në raundin e 3, atëherë majoranca do të jap vendit kreun e ri të shtetit në raundin e 4. Kështu deklaroi nga Fieri, kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla, i cili bëri thirrje opozitës të tregojë përgjegjësi dhe të respektojë marrëveshjen. Konstatojmë keqardhje që nga ana e opozitës nuk ka një qasje për të marrë përgjegjësinë për të propozuar zyrtarisht kandidatura. Nuk e kuptoj pse Partia Demokratike, grupi saj parlamentar, si forca më e madhe ose grupi më i madh ku vendu tërhoq nga një proces për të sjellë kandidatura. Ne e respektojmë marrëveshjen që kemi rënë dakord me grupin parlamentar Partisë Demokratike dhe dy grupet e tjera, që dy raundet janë raunde që i takojnë në propozimit të kandidatit për president apo të kandidatit për president nga opozita. Në rast se edhe në raundin e tretë, pastaj opozita nuk do ta marrë përgjegjësinë për të hyrë në proces, për të propozuar kandidat, për të regjistruar kandidat me firmë mbështetëse, natyrshëm një gjë është e sigurt, në raundin e 4 do të zgjidhet presidenti apo presidenta e Republikës. Këto deklarata Balla e bëri në një takim me strukturat e Partisë Socialiste në Fier, lidhur me procesin zgjedhor për krerët e degëve të Partisë Socialiste, proces që ka nisur në 61 bashkitë e vendit përmes një praktike të hapur.